Kushtrim Kokalla ishte jo vetëm bashkëpunëtori Naim Murselit në organizimin e atentatit që i bën Liridona ademe, por gjithashtu, ai është edhe kushëriri dhe krau i djathtë i Naim Murselit, sepse në çdo vend ato kanë qenë së bashku, në çdo restorant, në madje edhe në pushimet që Naim Murseli organizonte me familjen e tyre, Kushtrimi do të ishte gjithmonë nga mbrapa. Arsyeja pse ata të dy nuk ndaheshin asnjëherë, kjo mbetet ende një enigmë për faktin e vetëm ose ato ruheshin që të ishin të dy së bashku nëse diçka e papritur do t'i ndodhte, por duket që ata të dy kanë organizuar skema të ndryshme. Prandaj edhe Kushtrimi nuk e ka lënë të vetëm në këtë organizim makabër të Naim Murselit. Ai ishte personi që ka gjetur armën, shumën e nevojshme dhe personi të cilin ka gjetur edhe granit plavën për të kryer atentatin.